الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. इन आयात का तर्जुमा ये है कि और सब्र kërkoni ndihmë me durim dhe me namaz. Dhe kjo është një mend e vështirë për të gjithë, përveç se për të devotshmit. Pra, për ata që janë të bindur se do të takojnë Zotin e tyre dhe se do të kthehen tek Ai. Kushti themelor që shërben për të fituar afërsinë e Zotit, ndaj të cilit Zoti na ka tërhequr vëmendje edhe në këtë ajet të Kuranit, si dhe në mjaft vende të tjera, është përullësia dhe modestia. Do me thënë, baza e të gjitha porosive të Kuranit, të gjitha legjimeve dhe të ndalimeve që janë të domosdoshme për të arritur kënaqësinë e Zotit, është përullësia dhe modestia. Mund të themi edhe kështu që bindja dhe nënshtrimi ndaj porosive të Zotit na shprije drejt përullësisë. Pra, nëse besimtari sinqert u përmbahet këtyre porosive, sigurisht ngjallet përullësia. Mesiu premtuar alayhis salam duke shtjelluar fjalin wa yaziduhum khushu'a, thot që fjala e Zotit të Madhërisëm u ashton bindjen dhe përullësinë. Pra, kur një besimtar pohon se ai e beson fjalën e Zotit, e lexon dhe i nënshtrohet, atëherë sigurisht ai nuk mund të kryejë adhurimet dhe veprat e tjera fesnike në përputhje me mësimet e Kuranit, derisa i mungon përullësia dhe modestia. Vetëm këto virtyte të vyeshme mund të na nxisin drejt gradave akoma më të larta. Madje edhe të dërguarit të Zotit në kohra të ndryshme kanë ardhur në botë për të predikuar këtë mesazh, për të mbrojtur njerëzit me këto vlera të çmuara dhe për t'i promovuar ato me anë të sjelljes së tyre praktike. Shembulli më i përsosur i këtij modeli gjendet në të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mesiu premtuar alayhis salam shkruan: Allahu i lartësuar është mjaft i mëshirshëm dhe bujar. Ai zhvillon njeriu në çdo aspekt dhe u manifeston mëshirën e tij. Pikërisht për shkak të mëshirës ai dërgon edhe profetët dhe të dërguarit të tij, të njerëzit, që ata t'i shpëtojnë banorët e tokës nga jeta e helmuar nga mëkatet. Por mendimasia është një sëmundje e rrezikshme. Nëse ajo i ngjitet njeriut, atëherë vdekja e tij shpirtërore është e sigurt. Madje unë di që kjo sëmundje është më e keqe se vrasja. Njeriu mendje madh është përkrahas idealit
ता वो Ishte mendemasia që poshtroi dhe mposhti djallin. वो जिंदगी से निजात Kushti për besimtarin është मगर që të jetë i privuar nga mendemasia बहुत dhe të खतरनाक ketë për ullësi, modesti dhe जिस nënshtrim. इंसान में पैदा हो जावे E tillë është cilësia उसके लिए रूहानी e të मौत है। dërguarit të Zotit. Domethënë shkalla më e lartë e përullësisë gjendet tek të dërguarit të Zotit, tek profetët e कत्ल से भी Zotit. बढ़कर है। Pra, përullësia dhe modestia e tyre gjendet në shkallën më të lartë इसलिए dhe më së shumti तकब्बुर ने ky atribut तकब्बुर gjendet ने në të शैतान dërguarin e को Allahut sallallahu alaihi दलील wasallam. वफार किया। इसलिए मोमिन की Një ये herë शर्त है një shërbëtori i कि tij उसमें तकब्बुर ना हो u pyet बल्कि se si ishte sjellja e profetit sallallahu alaihi wasallam ndaj tij. फिरौतनी Ai u përgjigj उसमें पाई जाए। se vërteta është që më shumë se unë ai më shërben te mua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim. Pra kjo është shëmbëlltyra e moraleve fisnike dhe të përullësisë. Madje shumica prej njerëzve që shoqërojnë dikë janë shërbëtor. Andaj nëse duam të zbulojmë shkallën e përullësisë, modestisë dhe durimit të dikujt, atëherë këtë mund ta mësojmë përmes tyre. Pra, ky është shembull i këtij ligjvendësi të përsosur, e ndjekja e të cilit i është porositur edhe umetit të tij. Sa herë që Kurani famlar na drejtohet për të nënshtruar porosive të ndryshme, ai na parashtron shembullin e përsosur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe adhurimet e tij janë të shkallës më të përsosur. Andaj edhe Allahu i lartësuar dëshmon që o profet, lajmëroj që nuk kam asgjë për veten time. Edhe adhurimet e mia janë për hir të Zotit. Nuk dua të fitoj asgjë për veten time, përkundrazi, unë synoj vetëm pëlqimin e Zotit të lartësuar. Qëllimi i jetës time sillet rreth qenies së Zotit të Madhërisëm. Deklarata Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Domethënë thuaj me të vërtet adhurimi im, sakrificat e mia, jeta ime dhe vdekja ime janë për hir të Allahut, Zoti i të gjitha botrave. Kjo deklaratë është e tillë që askush tjetër nuk mund të arrijë pikën më të lartë të saj. Për sa i përket durimit, atëherë sipas fjalëve të Zotit, që wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin azim. Domethënë ky status nuk i jepet askujt përveç atyre që u treguan durimtar dhe vetëm atyre që kanë një fat të madh. Pra udhërohet ky status atyre sepse u ishte bërë mizori, ata u treguan durimtar dhe kryenin vepra fisnike. Pra ky status i lartë u dhurua sepse atyre edhe pse u ishte bërë mizori, ata u treguan durimtar dhe kryenin vepra fisnike. Kur ne studiojmë jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai ndonse përballoi probleme të mundimshme familjare, vuajtje të rënda fizike, gjetje dhe ndjekësit e tij duke hequr sfilitje të rënda. Ai jo vetëm që i qëndroi besnik durimit, madje edhe ndjekësit e tij i këshilloi vetëm për t'i përmbajtur durimit. Shikoni sjelljen e tij në Taif. Kur duke i përmbajtur durimit, ai shpëtoi një qytet të tërë nga shkatrimi. Ndonse Allahu Madhërisëm i kishte dhënë leje, profeti sallallahu alaihi wasallam manifestoi shkallën më sublime të durimit dhe vetë përmbajtjes, dhe ai edhe pse ishte gjakosur rënd, duke shtrajtuar nga banda e qytetit, ai u përgjigj Zotit që të mos dënonte atë popull. Nëse i ndjekësit e tij duke u lodhur dhe duke u dëshpëruar nga mizoritë dhe tiranitë e popullit të tyre, kur ju lutën Zotit kundër tyre dhe i kërkuan profetit sallallahu alaihi wasallam që të lutej edhe ai kundër tyre, atëherë ai në vend që të kërkonte ndëshkim prej Zotit, ju lut
जाती ju तौर lut पर Zotit për udhëzimin e tyre. देखें Kështu ताइफ përmes sjelljes së tij, përmes veprave të tij dhe përmes lutjeve të tij, ai i porositi muslimanët आपने që एक t'i शहर përmbajshin durimin. को तो Ai i këshilloi që reagimi i वजूद denj अल्लाह ताला की nuk është mallkimi, ने आपको por me anë të lutjeve për është me anë të lutjeve për udhëzimin e atij populli dhe me anë të durimit. बावजूद जख्मी होने के बावजूद शहर वालों की गुंडागर्दी के आपने कहा नहीं इस कौम को Për sa i përket përullësisë dhe modestisë, ato shfaqen në personalitetin e profetit sallallahu alaihi wasallam në çdo kohë dhe në çdo vend. कौम के जुल्मों से तंग Mesiu premtuar alayhis salam ka ndriçuar këtë aspekt të jetës së tij duke shkruar बददुआ की që ne kemi gjetur modelin më të përsosur për të arritur afërsinë e Zotit. इस दरखास्त को Edhe Zoti na ka porositur për të nënshtruar sjelljes së की tij. हिदायत के लिए दुआ की E ndonë se ai ka dhënë mjaft porosi përmes të cilave robi mund të fitojë afërsinë e tij. अपने अमल से Por krahas këtyre porosive dhe krahas këtij modeli të përkryer, ai përsaktoi edhe këtë parim që afërsia e Zotit dhe ndjekja e këtij modeli mund të arrihet vetëm kur ne do të përvetsojmë për ullësinë dhe modestinë. आजिज़ी और इनके Kjo status jepet vetëm atyre तो हर मौके पर që sillen me përullësi dhe nënshtrim आपकी जात में ये हमें dhe नजर atyre që ecsin pas gjurmëve të atij njeriu, i cili में मैंने दी है बस एक कामिल नमूना खुदा ताला के कुर्ब को हासिल करने का हमें मिला जिसको अपनाने का खुदा ताला ने हमें हुक्म दिया pra huzuri sot कामात भी दिए që ky status u jepet vetëm atyre që sillen me përullësi dhe nënshtrim dhe atyre që ecsin pas gjurmëve të atij njeriu, i cili kishte thënë dikujt që i trembe se mos ke frikë, इस नमूने के edhe unë jam njeri si ti, edhe unë jam ushquar nga xhiri i një gruaje të zakonshme që hante dhe jetonte si çdo kusht tjetër. और उस पे Pra Allahu i lartësuar u drejtohet ndjekësve të këtij profeti i madhor sallallahu alaihi wasallam duke और thënë: इनके सारी Bëhuni njerëz të përulur që të fitoni dashurinë e Zotit. मुकाम Ajetet që kam recituar mbajnë mënyrat se si mund të fitojnë afërsinë e Zotit të lartësuar, इख्तियार करने वाले हैं। duke u mbajtur përullësisë. Ju s'mund të fitoni dashurinë e Zotit nëse nuk përpiqeni për të arritur shkallet më të larta जिसने të अपने रोग से përullësisë, मुतासर हुए duke konsideruar एक कमजोर veten आदमी asgjë. था, घबराओ Askush nuk mund të ndjek नहीं, rrugën e यानी Zotit इंसान dhe as nuk mund të bindet urdhrave të tij nëse i mungon vullneti për të arritur shkallet më të përsosura të përullësisë. जो आम खाना खाया करती थी आम लोगों की तरह जिंदगी Andaj u tha që kërkojni Zotit ndihmën dhe bekimet duke u përkullur para tij. आपके मानने वालों को भी अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम भी आजिज़ इंसान बनो ताकि Allah lartësuar shpesh कुर्ब हासिल हो duke përmendur historinë e popujve të mëparshëm jep disa shembuj të bukur. Nga një herë urdhëron drejt për drejt dhe disa herë rrëfen ndodhit e popujve të mëparshëm. करने के तरीके बताए गए Tregon gjendjen e disa personave që nëse u mungon disa vese, अगर अपने आप ata sigurisht do të को përudheshin. समझते हुए Këtu ka mësime edhe për besimtarët që atyre nuk u mjaftojnë ato porosi që u janë dhënë drejt për drejt, नहीं चला जा por सकता। gjithçka që përmendet në Kur'an उसके shërben si अहकामात पर këshill अमल नहीं हो për ta. सकता। अगर आजिज़ी से उसके फजल की हासिल करने की कोशिश न करो Edhe këtu फरमाया Allah thot silluni me përullësi. उसकी मदद Allah thot silluni me përullësi dhe përpiquni të tërhiqni mirësitë e Zotit. जो मिसालें फरमाता है Lutuni Zotit për ulltas, खबराए रास हुक्म देता है derisa nuk बाज़ kuptoni कौमों को esencën e fjalës लोगों के wasta'inu, हालात बयान करता है domethënë बाज़ लोगों के kërkojini हालात ndihmë बयान करता है, Allahut. वो ऐसे हैं अगर ऐसे ना हो Pra derisa nuk kuptoni esencën e fjalës wasta'inu, ju s'mund të përsaktoni shtigjet që ju që i çojnë drejt veprave fisnike. रास्तों में जो हुक्म दिया है Ju mund të arrini këtë gjendje shpirtërore kur ju i druheni Zotit dhe përuleni atij. वो तुम्हारे लिए नसीहत है
यहाँ भी mund të arrini këtë gjendje shpirtërore atëherë kur ju I druheni Zotit dhe friksoheni për Tij dhe përuleni vetëm Atij. उसके फजल के हासिल करने के लिए कोशिश करो. Pra kur ne do ta kemi këtë ndjesi që asnjë virtyt apo cilësia jon nuk na bën të denjë për ndonjë dhunti për Zotit, përkundrazi është vetëm mirësia dhe mëshira e Zotit të lartësuar që mund të bekojë dhe begatojë dynjan dhe ahiretin tim. Pra kjo duhet të jetë ndjesia dhe kjo duhet të jetë I tillë duhet të jetë mendimi I besimtarit. Që vetëm mirësia dhe mëshira e Zotit të lartësuar mund të bekojë atë dhe mund të begatojë dynjan dhe ahiretin e tij. Andaj duhet t'i lutemi Zotit për ulësisht që o Zot, eja për të në ndihmuar me mëshirën dhe mirësinë tënde. Mësona atë rrugë që të kënaq Ty. Mësona ato mënyrat e adhurimit dhe durimit që të pëlqen Ty. Pastaj Zoti thot që nëse ju po kërkoni ndihmë për të fituar këto mirësi, atëherë edhe ju duhet të sileni me durim dhe për ulësi. Sipas leksikologëve, pra sipas hartuesve të fjalorëve, fjala durim ose siç është përmendur në arabisht fjala sabrun do të thotë të durosh mundimet dhe hidhërimet në mënyrë dinjitoze, pa rënkuar dhe pa shprehur asnjë ankim nga goja. Madje sipas disave durimi do të thotë të mos ketë asnjë dallim qoftë në gjendje vështirësie dhe mundimi apo në gjendje lehtësie dhe rehatie. Pra besimtari të jetë të mbetet I njëjtë në besimin e tij, në gjendjen e tij shpirtërore, qoftë në gjendje vështirësie apo në gjendje lumturie dhe rehatie. Pra të jeti kënaqur me Zotin e tij në çfarë do lloji rrethane. Të jemi të kënaqur me Zotin ton me dinitet dhe të përmbahemi besnikërisë dhe bindjes ndaj Tij në çfarë do lloji rrethane. Të mbështetemi vetëm nga Zoti dhe të besojmë vetëm Atij dhe të përmbahemi bindshëm mësimit të Tij. Pra, kjo është pikë durimi rreth së cilës Allah lartësuar thot që nëse ju do t'i përgjigjeni asaj, atëherë sigurisht do të fitoni bekimet e mia. Lutjet që bëhen në këtë gjendje ju sigurojnë favoret e mia. Allahu kur nuk braktis robërit e Tij të sinqertë. Nëse dikush mbështet plotësisht vetëm tek Zoti, atëherë ai sigurisht e shpërblen për durimin dhe qëndrueshmërinë e Tij. Kur njeriu arrin deri në këtë shkallë durimi dhe qëndrueshmërie, atëherë ai u përgjigjet edhe lutjeve të tyre. Pra kur njeriu arrin deri në këtë shkallë durimi dhe qëndrueshmërie, atëherë ai, pra Zoti u përgjigjet edhe lutjeve të Tij. Njeriu I tillë jo vetëm që duron, por përmbush edhe kërkesat e salatit. Çka është salati? Salat do të thot vetëm namaz. Salat nuk do të thot vetëm namaz, por ai përfshin edhe lutje që njeriu bën gjatë gjithë kohës. Madje edhe përkulja para Zotit dhe lutja për mirësitë e Tij gjithashtu bëjnë pjesë në salat. Ne mund të kryejmë salatin duke u përgjigjur të gjitha kushteve të Tij. Vetëm atëherë kur do të silemi me përullësi, kur nuk do të kemi asnjë grimc mendjemasie, do të jemi të privuar nga egoizmi apo ndjenje krenarie. Ai që plotëson këto kushte, salati I tij nuk mund të konsiderohet salat. Ndonse robi I tillë mund të kryejë të gjitha faljet, por Zoti nuk e përfill. Pra Zoti nuk I përfill adhurimet e Tij në qoftë se ai nuk përmbush këto kushte. Allah lartësuar kujdeset vetëm për ata robër që ai I drejtohen që I drejtohen me lutje. Pra Allah lartësuar kujdeset për ata robë të Tij që I drejtohen me lutje të sinqerta, që sillen me durim, që janë të përpik në adhurimet e tyre, që përparojnë në përullësi dhe kanë krijuar lidhje të fuqishme, lidhje të forta me Zotin e lartësuar. Mesiu premtuar selam ka shprehur veçanërisht për këtë kohë që Zotit I pëlqyen mënyrat e tua të përullësisë.
ऐसा qenë këto mënyra të përullura, जो qenë këto mënyra të përullura që i qelën rrugat e reja të zhvillimit. इस जमाने में Andaj ne që ndjekim atë, ne që ndjekim mesuhin e premtuar, nëse duam të tërheqim mirësitë e Zotit, nëse duam të meritojmë për krahjen e Tij, nëse duam të shohim rezultatet e durimit, nëse duam të shohim përmbushjen e lutjeve tona, atëherë ne duhet të përkulemi para Tij, përullësisht dhe këmbëngultas. Ky është qelësi i mbrojtjes nga sulmet e shejtanit dhe nga forcat e djallëzuara. Kjo është ajo që ushton forcë besimit ton dhe na dhuron dashurinë e Zotit. Megjithatë, Zoti i lartësuar gjithashtu na njofton që mos kujtoni që rruga e përullësisë është e lehtë. Shumë ego, dëshira, këmbëngulje, përtatësi, dëshira të kësaj bote dhe shumë interesa materiale nuk ju lejojnë që të arrini këtë shkallë. Allah thot, wa innaha lakabiratun. Ajo nuk është e lehtë, madje është tejet e mundimshme. Përveç këtyre pengesave, janë edhe një sër çështjesh që pengojnë njeriun të përvetsojë durimin dhe të kryejë adhurimet duke u përgjigjur esencës së tyre dhe duke përmbushur në nështrimin e tij ndaj Zotit. Ne gjithmonë duhet të kemi parasysh që Zoti dëshiron që robi i Tij të mos mendojë për asnjë çast për dikë tjetër përveç Tij. Dhe duke qëndruar besnik durimit dhe qëndrueshmërisë, ngrejë nivelet më të larta të adhurimit. Madje edhe nëse të jetë angazhuar në çështjet e kësaj bote, pra të jetë angazhuar në çështje dhe në punët e kësaj bote, ai mbetet i përullur në prag të Zotit dhe mbetet i përkulur dhe i nënshtruar para Zotit të lartësuar. Zoti vetë ka treguar që është vështirë që të nënshtrohesh në gjendje të tillë. Zoti vetë ka treguar që është shumë vështirë që ti nënshtrohesh në gjendje të tillë shpirtërore. Pra, kjo gjendje shpirtërore është mjaft e vështirë dhe mjaft e mundimshme. Është një gjendje mundimshme që mund të ndërmerret pa pasur, që nuk mund të ndërmerret pa pasur ndihmën e Zotit. Andaj kërkojini ndihmë Zotit. Përkuluni para Tij dhe përpiquni për të tërhequr mirësinë e Tij. Por të dini që përkraja e Zotit vjen vetëm atëherë kur do të sileni me përullësi dhe modesti, kur do të jeni të bindur që innahum mulaqu rabbahum. Domethënë ata do të takojnë Zotin e tyre. Kur do të udhiqen nga një bindje e tillë, atëherë mund të durojmë, mund të durojmë dhe mund të lutemi ashtu siç duhet. Pra, kur ne do të udhiqemi nga një bindje e tillë, atëherë mund të durojmë dhe mund të lutemi ashtu siç duhet. Atëherë mund të nënshtrohemi porosive të Zotit dhe mund të ndjekim shembulin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. और दुआ का हक अदा करने वाले भी होंगे. अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करने वाले भी होंगे. Në të shkallë nuk do t'i përmbahemi shembullit të Profetit sallallahu alaihi wasallam vetëm për dobin ton. Në këtë shkallë ne nuk do t'i përmbahemi shembullit të Profetit sallallahu alaihi wasallam vetëm për dobin ton, por për shkak të dashurisë së cilëtër dhe të dëlirë ndaj tij. Atëherë, duke ndezur dashurinë e zjarrt të Profetit sallallahu alaihi wasallam në zemrat tona, ne do të rrekemi për të zbatuar çdo veprim dhe sjellje të tij. Pra, duke ndezur dashurinë e zjarrt të Profetit sallallahu alaihi wasallam në zemrat tona, ne do të përpiqemi për të zbatuar çdo veprim dhe sjellje të tij në jetën tonë. Pikërisht kjo është ajo gjendje shpirtërore që vërteton se kush është besimtar. Kjo gjendje shpirtërore është në përputhje me këtë ajet të Kuranit që kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Domethënë o Muhammed thuaj, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, atëherë edhe Allahu do t'ju dojë juve.
Kjo dashuri I jep flak edhe dashurisë së Allahut dhe I jep besimtarit esencën e vërtetë të kthimit tek Allahu. Njeriu që mundohet për të fituar pëlqimin dhe kënaqësinë e Zotit bëhet njeriu I vërtet. Kur ne I lutemi Allahut që ne jemi hiç para Teje, vetëm Ti na dëgjon lutjet, vetëm Ti na dëgjon lutjet. Na dhuro për udhësi dhe modesti dhe na mundëso që të qëndrojmë besnik durimit dhe adurimit. Ne gjithashtu I përgjrohemi Zotit. O Zot, na fal nëse nuk jemi të sinqert në lutjet tona, në përpjekjet tona dhe në përudhësinë tonë. O Zot, na fal nëse nuk jemi të sinqert në lutjet tona, në përpjekjet tona dhe në përudhësinë tonë. Mos val kjo ndjesi e përudhësisë është mashtrimi I nefsit tonë. Andaj bashkona me ata të cilët në të vërtet të friksohen Ty. Bashkona me ata që janë të përullur dhe të sinqert, rreth të cilëve ka dëshmuar vet I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Që Zoti I lartëson deri në qiellin e 7. Pra bashkona me ata që janë të përullur dhe të sinqert, rreth të cilëve ka dëshmuar vet profeti sallallahu alaihi wasallam duke thënë që Zoti I lartëson ata deri në qiellin e 7. Na mundso që të kalojmë këtë jetë ashtu siç na ka porositur profeti ju I dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Na mundso që të përgjigjemi atyre niveleve që ka pritur Mesihu premtues selam nga xhamati I tij. Mesihu premtues selam duke u drejtuar xhamatit të tij shkruan: Ai thot, xhamati ynë duhet t'i kushtojë vëmendje të veçantë kësaj çështjeje, që një mëkat sado I vogël kur ja ngjit njeriu, atëherë dal nga dal e nxit drejt gjunaheve të mëdha. Janë lloj vesesh që fshehu razi bashkohen me njeriu. Pra janë lloj vesesh që fshehu razi bashjetojnë me njeriu derisa e ka vështirë të ndahet prej tyre. Si rrjedhoi njeriu që është një krijesë modeste e kujton veten si diçka të madhe. Ati I shfaqen arroganca dhe ignoranca. Njeriu derisa nuk e konsideron veten më të përullur, ai kurrë nuk mund të qelërohet prej tyre. Kabiri, një poet indian, ka thënë të vërtetën. Ai thot, jam me fat që linda në një familje të varfër dhe përshëndetem me çdo kënd. Po ta isha lindur në një familje pasanike, nuk do të kisha gjetur Perëndin. Pra po të isha lindur në një familje pasanike, unë nuk do të kisha gjetur Perëndin. Pra, kur njerëzit mbureshin për fisin dhe rasën e tyre, Kabiri shprehet e mirënjohje që ai I përkiste një familje të thjeshtë. Pra njeriu gjithmonë duhet të shikojë veten se jam një hiç. Çfarë rëndësi kam unë? Nëse çdo njeri, sado I pasur apo I lartë të jetë ai, sheh veten e tij, atëherë sigurisht nëse ka syut për të parë do të zbulojë veten më të ulët dhe më të parëndësishëm se gjithësia. Derisa njeriu nuk sylet me të njëjtat morale dhe virtute me një plak të vjetër, ashtu siç sylet me një njeri të statusit të lartë dhe nuk mbron veten nga mendimasia, arroganca dhe krenaria, ai kurrën e kurrës nuk mund të hyjë në mbretërinë e Zotit. Të gjitha moralet e larta vetëm me pak të prima apo të kurrje kthehen në veti të ligta. Pra, të gjitha moralet e shkëlqyera, të gjitha moralet e larta vetëm me pak të prim apo me pak të kurrje kthehen në veti të ligta. E vetmja derë që ka qelur Zoti I lartësuar për mirëqenien e krijesës së Tij është lutje. Kur një rob hyn në të, I malëngjuar dhe I ngashëruar, atëherë Zoti ynë, bujar, e mbështjell atë me qarqafin e dëlirësisë dhe qiltërsisë.
Ai ja shfaq madhështinë e tij deri në të shkallë që robi distancohet tërësisht nga punët e kota dhe angazhimet e padobishme. Për çfarë arsye njeriu nuk largohet nga mëkatet edhe pse beson në Zot? Në të vërtetë, në qenien e tij akoma ekziston një damar prej ateizmit dhe i mungon besimi i plot dhe bindje e sinqertë në Allahun e lartësuar. Ndryshe, po të kishte ditur që ekziston një Zot që do të marrë atë në përgjegjësi për veprat e bëra në këtë jetë, që mund të shkatrojë atë brenda një qasti, atëherë si mund të guxonte ai për të bërë mëkatin? Për këtë arsye, edhe në një hadith thuhet se hajduti nuk vjedh derisa është besimtar dhe përdhunuesi nuk bën immoralitet derisa është besimtar. Lirimi nga ligësitë dhe immoralitetet mund të arrihet vetëm atëherë kur njeriu i ngjallet njohuria dhe vetdia që zemrimi i Zotit godet si një vetije dhe shkrumbon si një zjarr flakërues. Atëherë madhështia e Zotit pushton zemrën dhe të gjitha veprat e ligta zhduken dal nga dal për brenda. Domethënë, duhet të kemi këtë njohuri dhe dituri që zemrimi i Zotit është shkatrues për njeriu. Kur ne arrim këtë njohuri dhe madhështia e Zotit të mbushet në zemër dhe kaplon tërësisht çdo cep të zemrës, atëherë të gjitha veprat e ligta dhe mendimet e këqija fillojnë të zhduken. Pastaj ai thot, pra shpëtimi gjendet në njohuri. Njohuria shton edhe dashurinë, andaj më së pari duhet të ketë njohuri. Janë dy elemente që rrisin dashurinë, bukuria dhe mirësia. Pra janë dy elemente që rrisin dashurinë. Është bukuria dhe mirësia. Ai që nuk di asgjë nga bukuria dhe mirësia e Zotit, si mund të dojë ai? Pra si mund të dojë ai Zotin? Andaj Allah Jalla Shanu thot, "Wala yadkhuluna al-jannata hatta yalja al-jamalu fi sammi al-khiyat." Hatta yalja al-jamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin. Domethënë, mohuesit nuk do të hyjnë në xhenet derisa të kalojë deveja në përvrim të gjilpërës. Kështu i ndëshkojmë keqbërësit. Komentuesit në përgjithësi kur interpretojnë këtë ajet marrin kuptimin e parë, por unë them që kërkuesi i shpëtimit duhet të dobësojë nefsin e tij, pra egon e tij, të pabindur përmes përpjekjeve, derisa ai të kalojë në përvrim të gjilpërës. Derisa nefsi, pra egoja e mbetet i shëndosh nga shijet e kësaj bote dhe nga kënaqësitë e fshore, ai nuk mund të kalojë në xhenet përmes rrugës së pastër të shariatit. Jepuni një vdekje kënaqësit. Jepuni një vdekje kënaqësisë së kësaj bote dhe dobësohuni nga druajtja dhe frika e Zotit. Pra jepuni një vdekje kënaqësisë së kësaj bote dhe dobësohuni nga druajtja dhe frika e Zotit. Vetëm kështu mund të kaloni dhe ky kalim duke u quar në xhenet do t'ju sigurojë shpëtimin përfundimtar. Në dashur Allahu, xhamati në tërësi si dhe çdo antar i xhamatit arrift atë shkallë të lartë përulësie e modestie në të cilën durimi i tyre të jetë i denjë, si dhe adhurimet e tyre të jenë të vërteta dhe të pranueshme tek Zoti. Frutat e këtij durimi dhe rezultatet e këtyre lutjeve të mos shfaqen vetëm në botën tjetër, por edhe në këtë jetë, që bota të kuptojë që ky xhamat i themeluar nga Mesiu premtuar selam i porulet para Zotit, porullësisht kryen denjësisht adhurimin e Zotit dhe është i gatshëm për të ndjekur porulltas çdo porosi të Zotit. Është një xhamat që përpiqet për të fituar pëlqimin e Zotit dhe mundohet të sjellë një revolucion të pastër shpirtëror në botë përmes qëndrueshmërisë dhe lutjeve të tyre. Gjatë kohërave të vështira dhe sprovave të mundimshme, ai nuk i gjunjëzohet botës. Pra ky xhamat nuk i gjunjëzohet botës, por nënshtrohet para Allahut, Zoti i të gjitha fuqive, i cili mund të mposhtë kundërshtarin pavarësisht nga forca e tij. Kur do të shfaqen pamje të tilla në botë, atëherë bota do të detyrohet të pohojë se këta janë besimtarë të vërtetë. Nëse doni të shikoni njerëz që janë lidhur me Zotin e tyre,
Atëherë e janë këtu për ta parë këta njerëz që pasqyrojnë Zotin. Këta janë të tillë që fitojnë dashurinë e Zotit. Të tillën ata që i tregojnë botës mënyrën e takimit me Zotin e lartësuar. Zoti na mundsoft secilin prej nesh që të arrijmë atë shkallë të lartë për udhësie që na çon përpara në dashurinë e Allahut dhe mundson nga dënimin përfundimtar. Lutuni edhe për xhamatin e Pakistanit. Allahu largoft vështirësitë e tyre, u forcoft besimin dhe u shtoft lidhjen me Zotin e lartësuar. Muslimanët ahmedian që jetojnë në Pakistan gjithashtu duhet të luten për besimin dhe bindjen e tyre. Allahu u mundsoft secilit që të fitojë dashurinë e tij. Amin. जमात पाकिस्तान उनके लिए जो वहाँ हालात हैं पाकिस्तान में उनके लिए भी दुआएं करें। अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को दूर फरमाए, उनके ईमानों को मजबूत रखे और खुदा ताला से ताल्लुक़ में उनको अल्लाह ताला बढ़ाता चला जाए। पाकिस्तान में रहने वाले अहमदी भी अपने ईमान और इकान के लिए ख़ास तौर पर बहुत दुआ करें। अल्लाह ताला अपने कुर्ब का मुकाम हर एक को हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.